Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në Vim. Pas dy javësh luftë me flakët, situata e zjarreve duket më e qetë, puna e zjarrfikseve, forcave të armatosura, avionëve me ujë dhe shirat e ditës së djeshme bën të mundur shuarjen e shumë zjarreve që vazhdonin prej ditësh në zona të ndryshme të vendit. Ministria e Mbrojtjes raporton se janë aktive vetëm 3 vatra zjarresh në arën të Kuksit, Fushluqe të Mirditës dhe Buçës të Shkodrës. Edhe këto vatra zjarre si pas ministrit Piro Vengu janë të izoluara dhe pa rrezik për hapjeje. Me gjithë këto, ministri Vengu shkruajt në rrjetet sociale se situata po mbahet në monitorim dhe shprehu mirënjohjen e strukturave si pas të cilit për kushtimi i tyre i përbashkët ka qenë vendimtar në minimizimin e dëmeve, mbrojtjen e jetës dhe pronës së qytetarëve. Është fikur në orët e para të mëngjesit të sotëm zjarri që nisi mbrëmë në një magazin pranë ish uzinës së naftës në Ballsh, arsyet e flakës nuk dihen ende, vetëm javën e kaluar në qarkun e Fierit pati 8 zjarre që doqën banesa, ullishta dhe vreshta. Flakët që përfshin një magazin me karton dhe ferizol në ish uzinën e përpunimit të naftës në Ballsh u shuan mëngjesin e të hënës. Nga zjarri pati vetëm dëme materiale. Banorët e dy shtëpive aty pran u evakuan nga policia. Shkaku i flakëve mbetet i panjohur, policia ka nisur hetimet, ndërkohë ka vënë pranga një person dhe ka proceduar penalisht 3 të tjerë. Magazina ka qenë mbyllur prej disa muajsh, uniformat blu po kërkojnë pronarin e saj. Në kohë që zhvilloi ky zjarr, ndodhi një zjarr tjetër në pjesën e liçenit artificial. U ndërhy më njëherë atje, pa u fikur ai, marim sinjalin që kemi zjarë në banesë. U bë mundur ardhja me njëhershme, u konstatua dhe verifikua që zjarë ishë në një magazin. Magazin që me sa dimne nuk ka qenë punë prej kohësh, por që brenda mund këtë pas materialet të mëryshme, bjekse, material në rëthimi, e të tjera. U morën masat e me njëhershme për izolimin e zonës, ajo që ne kishim merakun dhe detyrimin ton, sigurimi i banorve dhe i pronave të banorve. Kjo u arrit. Ndërkohë, nga 3 vatra dhe zjarrit që përfshin zonat ndryshme në Fier, javën e shkuar, u doqën ullishta, vreshta e pendë ndryshme në Karbunar dhe Çerri. Flakët shkaktuan dëme në ubishësit në Frakull, si pas një bilanci para prak, për llogaritën rreth 5.000 rënjullin të djegura dhe 10 hektar vreshta. Eva Buzoja del me sukses, të fitoj sfidën për të ardhur me not nga Italia në brigjet e Karaburonit. Avokatja shqiptare për sëriti atoj që nuk e realizoi plotësisht një vit më parë, duke arritur të kaloi kanalin e Otrantus me not. Pas udhëtimit 35 orësh në det, shqiptare më rriti në gjendje të mirë në Vlorë, duke përmbushur sfidën dhe ëndrën e saj. Eva Buzoja del. Notarja me origjinë shqiptare ka përfunduar me sukses sfidën e saj duke e mbërritur me not nga brigjet italiane në ato shqiptare. Buzo ka përshkruar 92 km nga San Foca deri në gadishullin e Karaburunit në afërsi të Kepit të Gjuzës, ku ka mbërritur mëngjesin e kësaj të hënë. Ajo e nisi notimin në orën 18 të shtunës nga Italia. I gjithë udhëtimi i saj i vështirë përmes detit ka zgjatur 35 orë e 17 minuta, duke përmbushur në këtë mënyrë misionin e saj, që një vit më parë la përgjysmë për shkak të komplikacioneve. Por këtë herë rrugëtimi për notare me profesion avokate ka përfunduar duke treguar një forcë fizike dhe psikologjike. Ajo ka ndaluar shumë pak për të pirë ujë dhe për të ushqyer dhe udhëtimi ka qenë konstant pa pasur asnjë problem. Ndërsa ekipi që ishte me të duke e ndjekur me gomone në çdo moment, e cilësojnë sfidën e avokates të jashtëzakonshme. Lodhja fizike të saj atë ishin vetëm në momentet e rrymrave, që kishte rrymrat ato vetëm bënin nga një spostim, po që ajo është një përbindsh. Eva, hyri në historinë e detit në mënyrë më fisnike duke sakrifikuar veten e saj. Kalimi i kanalit të Otrantos pas një dështimi dhe një viti më parë, do të i themi dhe e betonizoj emrin e Evës në një nga shkëmbinë e Karaburunit. Ka qënë as pak e pa mundur, zdo gjë është e mundur, ku ka vullnet, ku ka dashuri për detin, për sportin, ku ka një objektiv në mëndje, por gjithashtu ka qënë një rukëtim jashmase i vështirë.
Në momentin e mbërritjes, Eva nuk ishte në gjendje të flasë për shkak të kalcifikimit të gojës nga gripa, ndërkohë gjendja e saj shëndetësore është shumë e mirë. Sfidën e përmbyllur me sukses të saj e vlerësoi edhe kryeministri Edi Rama, duke e cilësuar se historinë mbreslëndse, rekordi me notë të thyer nga avokatja. Buzo e provoi dhe vitin e kaluar kalimin e Otrantos me notë, por u detyrua ta ndërprisë pas rreth 70 kilometrave pas djegjeve të kandilave dhe motit të keq. Në vitin 2022, 36 vjeçare me origjinë nga Berati, përshkoi me notë liçenin e Gjenevës me një distancë prej 58 kilometrash. Në Selin Bosh të PD-s është të kthyer makina që ish kryetari Basha përdorte deri në gjyqin e qershorit për vulën e logon e partisë. Kryetarit legjitim Berisha që është izoluar premuesh në banesë, automjetin nuk i hyn në punë. Por gjithsesi, ky është aseti i vetëm që Selia Blu ka marrë nga ish drejtuesit. Financat janë ende në tokë asnjëse për shkak të procedurave të papërfunduara, doktorit e të tjerë ende nuk mund të fusin duart në arkën e partisë. Thirrjet për betejë dëgjohen vetëm në mbrëmje nga balkoni i katit të 8 të Berishës në izolim. Të kundërtën reflekton Selia e tij këtë me zgusht e i pavarësisht një baneri të madh të vendosur në godinën e PD-s me mbishkrimin Lironi Berishën. Demokratët që ia ka dorëzuar Selin e PD-s duket se janë në pushime, përveç atyre të paktëve që shkojnë poshtë banesës së tij për të 229 ditë mbrëmjen e së shtunës. E vetmi e gjë që ka tërhequr vëmendje në Selin Bosh këtë gusht është kjo automjet Range Rover, që qëndron i parkuar prej disa ditësh në vendin që më parë qëndronte automjeti Berishës. Këtë makinë e përdorte Lulzim Basha pas rikthimit të tij në korrikun e një viti më parë në krye të PD-s, por me humbjen e logos dhe të vulës së PD-s, e ka humbur edhe të drejtën e përdorimit të saj. Makina ish kryetari demokrat është i vetmi aset i dukshëm i kthyer prej tij, ndërkohë ai duhet i dorëzojë Berishës, përveç simboleve edhe asetet të tjera të blera me paratë e partisë. Arka e parave nuk është në zotrim të ti, prej qershorit, kur apeli vendosi kthimin e logos tek Berisha. Por ende as në përdorim nga PD-ja e Berishës, për shkak të procedurave ligjore në transferimin e saj tek të zotët. Demokratët e Berishës ende në gjykatë rezultojnë të kenë drejtues, Komisionin e Rithemelimit, e këta të fundin nuk kanë çuar ende financiaret e tyre për të marrë në dorëzim paratë. Megjithatë, Lulzim Basha ndoshta ende pret që t'i kthehet partia që ka pasur pas ankimimit të bërë në gjykatë të lartë. Selia Meqera e marrë prej tij ende është veshur së jashtëmi me logon e PD-s, ndërsa brenda është kujdesur të shtojë Demokratët Euroatlantik që dita ditës po i firojnë. Për këto dhe të tjera, do të kemë mundësi të flasë dhe të analizoj në një koment në studio me zotin Roland Beko, që më bashkohet në Tirana Live. Faleminderit që me ne. Faleminderit për ftesë. Një impresionin parë se si të duket Celia Bosh, edhe pse me pushime, her pas here, viteve të shkuara ka pasur aty këtu ndo një aksion, ndo një deklaran, ndo një koment, dhe sot shohim vetëm ish makinën e zotit Basha, që është e parkuar aty si vetëmi aset, që i është rikthyer Berishës pas gjyqit të vullës që i shkoj aty. E trisht, fakt. Po sepse zgjedhjet kanë mbaruar, thjesht pritet të kryet procedura në 2025-ën dhe tashmë dihet që me firmasjen e marrëveshjes që bëri Berisha me Ramën, lidhur me ndryshimet në kodin zgjedhor, tashmë dihet fituesi do të jetë Edi Rama. Dhe në rast se nuk ndodh ndonjë tjetër, ose në politikë jo gjithmonë mund të parashikosh, por po, nga njëra nga ana tjetër, Berisha të gjithë donte e mori, të ishte patriarku i opozitës, e mori vullën dhe arritje gjithë objektivat që kishte, thjeshtë ishte i pari i opozitës, i dyti në hierarkin e piramidës politike, dhe humësit në mëdhej në këtë rast janë demokratët e gjitha palve, me këdoj qofshin ata, me Berishën, me Bashën, ose lartë të dyve. Ata që të fakt dikur bënë dhe betej për ato godit, po, ju ishet një ndërton. Po, doja të e që humësit më të mëdhenj janë këta, por mbit gjitha humësit më të mëdhenj pasaj janë dhe shqiptarët, sepse duke qenë se nuk kemi një opozit e cila duhet jetë alternative, një pushteti super të korruptuar, do të thotë që opozita është edhe me korruptuar akoma në sytë e shqiptarve. Pra, ka një lloj dekadence ose një lloj konsumi moral të jashtëzakonshëm
që gjë që nuk prodhon, nuk prodhon, nuk hyet dot alternativë. Në këto kushte, kjo është dramë për demokracinë shqiptare dhe natyrisht është instalimi dhe fuqizimi i njëshit absolut në krye të qeverisë, të ekzekutivit, por edhe të shtetit shqiptar. Duket sikur Partia Demokratike aq më shumë opozita ka marrë pushimet në këto ditë të nxehta të gushtit. Berisha është i vetmi pa pushime, megjithëse me pushime të gjata, nëse mund ta quajmë kështu, se ka që prej 30 dhjetorit në arrest shtëpia. I vetmi që në fakt bën opozitë çdo darg nga dritarja e balkonit në katë të. Në këto kushte me këtë parashtrim që unë duaj për opozitën, për Partinë Demokratike, domethënë si të tingëllon, si të vjen e gjitha kjo. Me parashtrimin që unë bëra do të thotë që Berisha thjesht është duke bërë teatr. Do edhe na ish një aktor që nuk lodhet për të luajtur rolin e tij, sepse roli i një kryetari të opozitës është i tillë që të jetë shpresdhënës, edhe të shikohet si alternativë nga shumica e shqiptarëve, për më tepër kur ketë bësh me një qeveri që konsumon mandatin e tretë dhe synon të marrë mandatin e katërt, si element pushteti nga njëra anë ose si element politik, dhe nga ana tjetër, duke qenë se ka karta morale e kësaj qeverie ka rënë, dihet tashmë që është qeveria më e korruptuar, me ministra të larguar, një pjesë në hetim në burgje, të prekur rreth 500 kuadro nga në rehatin e saj, se s'po bën asgjë. Po atë jam duke thënë, pra Berisha është ai guri i madh, ajo shpella që ka rënë mes rrugës dhe ka penguar karavanin e opozitës për të shkuar drejt pushtetit. Pra Berisha nuk është zgjidhja aty, Berisha është problemi. Kështu që Berisha nga njëra anë del edhe artikulon kundër Ramës, kundër korrupsionit e tjerë, është vetë i akuzuar për korrupsion, është familjarisht, është i shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, është tërësisht izoluar, nuk përbën shpresë për shqiptarët, mosha e ndoshta edhe mosha ndikon mbi të, por arsyeja kryesore e tij është e shkuara, zoti Berisha. Unë mendoj që kohën politike të tij e ka konsumuar, nuk themi në një gjë të re tani, se kemi 3 vjet që kemi thënë, aq sa kanë filluar dhe vetë besnikët e tij, të cilët të paktën vën trurin në punë, sa të artikulojnë, dalin dhe të thonë të njëjtat teza që ne kemi thënë për 3 vjet, është që me Berishën nuk vjet në pushtet. Ne janë gjithë të paktë ata që i drejtohen se Liz Plus. Po sepse janë demoralizuar, ata e kuptojnë që është një rrugë pa krye. Ke parasysh kur futesh në një gabim me makinë në një rrugë lagje, në jurgis lagje, mendon se do dalësh më shkurt, befasisht del një mur përpara. Në njerëz që as si të kthesh. edhe kjo punë. Megjithatë në këtë vakum politik partiak duket se zoti Basha ende pret rikthimin e vulës në drejtim të tij. Një shpresë utopike. Shiko, fakti që unë u largova nga zoti Basha, pasi bëra një betejë pasionante për 3 vjet, duke humbur dhe një vit nga jeta ime, duke vënë dispozicion të zotit Basha me shpresë që ai do ndryshonte dhe do rishpikte vetveten, do të thotë që zoti Basha është po aq kupabël, po aq fajtor sa dhe Berisha dhe po aq përgjegjës në këtë historinë e opozitarizmit shqiptar, sepse ata bashkë kanë qenë kryetarë të Partisë Demokratike, kanë drejtuar atë dhe kanë çuar opozitën dhe Partinë Demokratike veçanërisht në këtë ditë, në ditën ku ajo të mos jetë më as funksionale, por të mos jetë më dhe duke qenë më funksionale, pra jo funksionale, ajo nuk është alternativë për pushtetin. Kështu që për mendimin tim, si Berisha nga njëra anë që ka më shumë se sa Basha dhe Basha që ka më pak se sa Berisha, militante kanë fjalën, janë një pengesë e madhe dhe kanë mbajtur në stagnacion fatin e opozitës dhe demokracisë shqiptare. Kështu që largimi të dyve këtyre që krijuan këtë problem brenda Partisë Demokratike do të jetë zgjidhja. Se kur do të ndodhi kjo, këtë nuk mund ta them. Sa më shpejt të ndodhi, aq më mirë është dhe t'u japin mundësi demokratëve të bashkohen në një proces transparent demokratik, të zgjedhin leadershipin e tyre. Nuk e kam fjalën për njëshin, sepse unë jam kundër njëshit, për të zgjedhin një ekip drejtues të jetë kredibël dhe t'i çojë diku. Ku t'i çojë? T'i çojë drejt pushtetit. Ja, pra, për këtë sepse zgjidhje nëse nuk i çon dot pushtetit dhe para parimit të sesionit parlamentar që do ishte një grupim, një organizëm, një trup i vetëm që do krijonte një parti me një emër proatlantik, me ide të qarta kundra berishiste, ju vetë keni artikuluar tu bashkë me kolegët tuaj që deri jo, tje ishit mbështetës së zotit Bashë dhe u larguat sepse patë që okay, kështu nuk mund të funksiononte po. Do të kemi një rifillim të ides ose qartësim ose publikim gjatë fillim shtatorit jo, apo është lënë diçka pezull në varësi të zhvillimeve që të ndodhin
gjatë këtij momenti për Bashën dhe Berishën që të dilet më pas? Jo, demokracia shqiptare ka nevojë urgjente për një forcë politike, e cila në radhë të parë jetë një forcë politike ndryshme nga forcat politike që janë aktualisht në domenin e politikës shqiptare. Dhe është një grup i angazhuar për këtë çështje, për të krijuar një vizion. Pra nuk është hequr dorë nga ideja, sikur jo, jo. Shumë kush do ta. Jo, në diënin tim nuk është hequr dorë, pavarësisht sepse tani është muaj gusht, janë disa personalitete të politikës shqiptare të angazhuar në politikë ose jo, sepse ka në diënin tim ka edhe shumë figura të cilat janë larguar nga, le të themi, nga berishizmi apo dhe nga politika e keqe e këtyre 34 viteve të tranzicionit shqiptar, sepse e kanë ditur që herët se çfarë ishte dhe ku do të ishte fundi. Dhe ata duan të angazhohen dhe të bëjnë pjesë e këtij. Se sa do të formalizohet, se sa larg do të shkojë, këtë do ta shikojmë sepse varet nga çfarë frymëzimi politik do të sjellë ajo, çfarë qasje do të ketë ndaj politikës shqiptare, qytetarëve shqiptar dhe ndaj pritshmërive që kanë vetë, le të themi, që ka vetë publiku dhe votuesi shqiptar. Pra mund të themi që është pritur deri në shtator për të nisur puna, dhe pse jo ky grup të zgjerohet edhe më shumë me këto prurje të reja që kanë qenë pjesë e politikës dhe kanë bërë politikë mirë fill deri dje. Po thash në diënin tim sepse personalisht nuk jam shumë i angazhuar në këtë proces, por di që janë një grup i mirë qytetarësh, një grup i mirë politikanësh që e kanë marrë përsipër këtë nismë dhe kanë gjithë ambicien e dur, mundësitë e dura për ta çuar atje ku ajo duhet, pra për të formalizuar një formacion të ri politik, sepse shohim që edhe partitë reja që lindin sot në Shqipëri, qofshin si lëvizje politike, qofshin si parti politike, përveç njësh i tu nuk njoh njëri tjetër. Edhe unë njoh partia e Lapajt, ose lëvizja e Lapajt, e Alin Qorit, e Endri Shabanit e tjerë, por nuk di kë kanë mbrava. Edhe nëse vemim, shkojmë me idenë që të largojmë një shatë e vjetër nga politika dhe të zëvendësojmë ata me një shatë të rinjë, qofshin këta e pa provuar apo të pa konsumuar, nga shkuara nuk bëjmë asgjë tjetër veç se sa riprodhojmë vetë veten. Pra, riprodhojmë politikisht të njëjtën situatë në kushte të reja me personazhe të rinjë. Mirë, po në këto kushte Shqipëria dhe Ballkani, po të lexoni Bert Fishën mbi fjala tek historia për Ahmet Zogun, aty do të gjeni që gjithë Ballkani ka pasur të njëjtën filozofi të ndërtimit politikës duke mbështetur tek burra dhe fort. Pastaj sa e vështirë është tash bësh të filozofinë edhe të bësh një parti pa këtë filozofi, do ishte sfidë. Edhe kjo është sfidë, është një gjë që mua më ka bërë ta mendoj këto kohë, sepse ndoshta mos kam lexuar edhe një libër të Artan Fugës këto ditë të fundit tani që ishim në plazh. Dhe kam arritur të kuptoj sociologjinë politike të shoqërisë shqiptare dhe ndoshta mos vetë shqiptarët janë të prirur më shumë të besojnë tek njerëzit, të shikojnë njerëzin, ta lidhin fatin e tyre me njëshin. Apo ne i kemi ofruar këtë dhe shqiptarët kanë qenë të detyruar. Ndoshta historia ju ka ofruar këtë në të shkuarën, okay. Sepse kjo ka ndodhur që para që në historinë e krijimit të shtetit shqiptar, por edhe më parë sepse vetë organizimi social, organizimi shoqëror i shqiptarëve ka qenë i tillë që ka qenë lidhur pas figurës së të fortit, të parit fisit, të parit krainës, të parit të vendit, kështu me radhë qoftë kjo edhe në perandorinë osmane. Dhe në fakt ka disa zëra, besoj ti ke dëgjuar teoritë që artikulohen aty këtu, sidomos në qarqet politike, jo vetëm gjatë së verës, por edhe më parë që do të ketë një moment mbase, sipas shumë syresh që Berisha do të bëhet me Bashën për zgjedhjet parlamentare të 2025-s. E beson? Ata janë bashkë. Fakti që pas vendimit që mori Basha për pezullimin e Berishës në 9 shtator të 2021-shit, Berisha jo vetëm që su largua nga politika, por u forcua dhe më shumë, dhe fakti që Basha i hapi gjithë hapësirën e dur, pa dalë për balë, për të bërë betej, për të shpjeguar shqiptarve pse zoti Berisha duhet të largua nga politika. Dhe fakti që një vit e gjysë më pushime një vit e gjysë më pushime kur u largua me dorëqen, dhe 7 muaj tjerë kur u kthye sekretar partie, që nuk u duk as gjikundi, do të thënë nuk kreu detyrat e tij funksionale sekretar, duke mos marrë përgjegjësi publike, do të thënë për artikulimin publik, për narracionin publik, për të gjitha këto janë qenë, sinjale që mund të ta çojmë drejt. Për mua, shiko, të qenurit bashkë nuk do të thotë se mund të jesh bashkë edhe duke u zënë, mund të jesh bashkë edhe duke u vrarë. E rëndësishme është që bashkë do të thotë që nuk po prodhon diçka ndryshe, po i jep mundësi atij që do të ta fitojë betejën, ta fitojë. Pra,
Në këtë mënyrë ti ke fakti që ti qëndron dhe nuk largohesh, kur e shikon që nuk e bën dot që ta largosh tjetrin, pra të keqen, dhe në rastin konkret Sali Berishën, do të thotë që ti po e ndihmon me qëndrimin të tij. E ndihmon sepse ka marr peng një le të themi një mundësi, ka marr peng të gjithë ata që ishin anti-berishist, jo berishist, dhe të gjithë ata që ishin e shikonin politikën ndryshe. Dhe kjo duket ndonjëherë njerëzit në kafene interpretojnë kështu sikur Berisha sikur i ka ndalë rolin dhe i ka thonë unë do të bëj këto që po bëj, ti më krijo hapësirën dhe nga ana tjetër ti më marr në kontroll të gjithë ata që janë kundër meje, se kështu i bie. Sepse po qëndron atje thjesht për të mbajtur në kontroll ata të cilët janë kundër Zotit Berisha, sepse ata të cilët janë në krahun e Zotit Basha dhe kanë qenë deri dje pjesë e Partisë Demokratike, shumë e rëndësishme saj, ata tashmë janë të bllokuar, janë të bllokuar sepse në krye të tyre është Zoti Basha i cili ka dalë, mëse kam dëgjuar këtë ditë, dhe artikulon teza të cilat kur ka pasur mundësi ti ekzekutonte, nuk i ka bërë. Nuk dëgjoj që flet tani për Katovicën. E para njëherë Katovica nuk ekziston fare. Nuk ekziston. Është po tua thot këtë polakëve, polakët do vënë duar në kokë, sepse nuk ekziston fare një mbledhje e kryer në Katovicë. Ekziston një fjalim i Ramiz Alis, e cila është përndar brenda organizatës komuniste të Partisë Punës në vitet 90, ku ai ka dhënë direktivat se si do të bëj pluralizmi dhe tranzicioni politik në Shqipëri dhe kjo është quajtur Katovicë. Unë kam qenë në 95 në Poloni, kam qëndruar një muaj atje në kuadrë të një projekti me të rinjtë demokrat, kam qenë me deputet dhe parlamentar, me parlamentar dhe politikan tjerë polak dhe kur kam fol për Katovicën, siç e dinim ne, ata kanë qeshur e kanë thënë nuk ekziston, mos e thoni prap. Dhe është fat që edhe në Shqipëri ka historian të cilët kanë shkruar, siç është Kasrio Dervishi bie fjala dhe thotë mos u merrni me këtë punë se nuk ekziston Katolica. Me gjatë, dhe sikur të ekzistonte. Ka pasur edhe replika të tjera, për shembull për një ndërtoi ishte për Zotin Meta, ku shiko, ato të flasësh akuzonte për kohën kur thon, doli video e famshme Kovini, me kokun po, e shënimeve. Po, të flasësh pasi ka mbaruar pasi ka mbaruar dasma, është si ta çosh pilafin kur dasmorët kanë ikur. Edhe puna Zoti Basha i humbi gjitha dhe pastaj doli të flasi, të artikuloi si kundër Zotit Berisha, si kundër Zotit Meta. Në kohën që duhet ta bënte nuk e bëri. Pra treni ka ikur, pasagerët kanë ngelur në stacion dhe Zoti Basha gjithashtu nuk e kapi trenin. Ju dha shansi nga faktori ndërkombëtar, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju dha shansi për, edhe nga ne që jemi shtetëm, por dhe nuk e kreu dot. Në këto kushte çfarë duhet bëj? Duhet nëse ka një fije ndërgjegje, nuk duhet ta mbaj të bllokuar këtë grup. Por duhet t'i japi hapësirë, sepse si e humbi le të themi avionin e parë kur amerikanët i thanë i dhanë mundësinë, do të thënë duke nxjerr Berishën në Ngarata, ashtu humbi dhe trenin, do të thënë që nga viti i kaluar deri sot. Dhe në këto kushte, zgjidhja më e mirë që do të bënte do të ishte në momentin që humbi dhe vulën, të jepte dorëheqjen dhe të ikte. Mos i mbaj kot peng demokratët. Në kushtet në të cilat gjendet sot Zoti Basha, duket si një fraksion i Zotit Berisha, sepse ende nuk vazhdon të jetë pjesë e grupit parlamentar që drejtohet nga Zoti Berisha. Pavarësisht se s'është ai kryetari i grupit parlamentar, është partia që drejtohet nga Zoti Berisha. E para dhe e dyta vazhdon të shpresoj se një ditë, duke qenë fraksion i jashtëm i Zotit Berisha, vazhdon të besoj se do t'i marrë Zoti Berisha partinë. Nuk në një farë mënyrë ka një lloj logjike, sepse tek e fundit çfarë donte Berisha Basha ja krijoi kushtet, ne të tjerët dukemi aty sikur kemi qenë jo në vendin e duhur, në kohën e duhur dhe kemi punuar jo për njeriu në duhur. Dhe në këto kushte opozita është ajo që është. Nuk prodhon dot më, nuk është më alternativë për pushtetin. Dhe për çfarë pushteti? Për një pushtet i cili po ta vini re në muajin gusht, ngjarjet më të rëndësishme në këtë vend ka qenë vdekja e një qytetari i cili u godit nga një bandit për shkak se i kishte vënë gjob. Kemi në Shqipëri një drejtues të lartë policie i arrestuar nga drejtësia, nga organet e drejtësisë shqiptare, sepse dhe ai kishte vënë gjobë ndaj biznesit. Pra këtu janë bërë gjithë gjobalxhinj, që nga kryeministri deri tek i fundit, sepse shikojnë të njëjtën filozofi dhe nuk ka kush ta denoncoj, nuk ka kush të reagoj, është vrarë shpirti i reagimit. Pse është vrarë? Sepse opozita është marrë pengë. Falenderoj. Faleminderit. Mirë, shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne në Tirana Live.
Ndalemi në të tjera zhvillime, në pikon kufitarit të kapshticës ka një fluks të lartë qytetarësh në hyrje, janë kryesisht emigrantë që vinë atje, por nuk ka radhë automjetesh. Në portin e Durrësit ka fluks të lartë qytetarësh në hyrje dhe ndalje. Autoritetet portuale kanë shtuar numrin e sporteleve për të përpunuar sa më shpejt të dhënat e pasagjerëve. Emigrantët, por edhe turistë të huaj, vijojnë të pushojnë në Shqipëri dhe pjesën e 2 të gushtit. Rreth 8000 persona hynë në vendin tonë të dielën përmes pikës kufitare të kapshticës. I lartë ka qenë edhe numri i personave që dalin nga vendi ynë përmes pikës kufitare. Në 24 orët e fundit bëhet fjalë për rreth 4000 udhëtar. Për të shmangur radhët në të dy anët e kufirit po punohet me kapacitet të plot. I lartë vijon të mbetet fluksi udhëtarëve edhe në portin e Durrësit. Sipas autoritetit portual, deri më 18 gusht kanë hyrë në vendin tonë mbi 120000 persona të cilët kanë udhëtuar drejt Shqipërisë me traget nga Italia. Këtë fundjavë të shumtë ishin edhe ata që u larguan. Në fundjavë dolën nga porti i Durrësit mbi 18000 persona dhe 6000 automjete. Për të përballuar fluksin e lartë, tragetet e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona do të vazhdojnë lëndrimet e dy fishta deri fundjavën e parë të muajit shtator. Ndërkohë në pikën kufitare të portit të Durrësit, sportelet e përpunimit të pasagjerëve dhe automjeteve nga 24 janë shtuar në 30. Emigrantë që vinë atë por edhe të huaj që vizitojnë vendin tonë, shfrytëzojnë qëndrimin në Shqipëri edhe për një qëllim tjetër, për shërbime dentare. Në Elbasan, një mjekë stomatologe thotë se në klinikën e saj kanë shkuar edhe italianë e gjermanë. Në Shqipëri jo vetëm për pushime, por dhe për të marrë kujdes shëndetësor, turizmi dentar në Elbasan ka një rritje këtë sezon veror. Italianë e gjermanë kryesisht kanë ardhur për të rregulluar dhëmbët e vizituar qytetin. Po shtohet numri i pacientëve që vijnë kryesisht nga Italia, por kemi së fundmi edhe nga Gjermania, anglezë, gjithashtu edhe nga Spanja. Kryesisht kur vijnë janë moshat 50, 40, domethënë mosha pak më të rritura, por kur rikthehen përsëri mbasi shohin eksperiencën e vet, mund të marrin edhe fëmijët e tyre 20, 25, sepse kryesisht trajtimet janë totale, zgjedhin punime të mëdha dhe këto i përfitojnë normalisht moshat më të mëdha. Të huajt zgjedhin vendin ton për çmimet e ulta dhe cilësinë e shërbimit. Vjet re që Shqipëria ka filluar dhe po konkuron shtetet e ndryshme, kanë turizm dentar kanë të zhvilluar shumë, siç është Turqia, Rumania, Ungaria, duke dhënë një shërbim shumë cilësor, edhe çmim më të ulët se sa këto shtete. Pas vizitës në Shqipëri, të shumë janë ata që thonë se do t'ju sugjerojnë dhe të afërmve. Vi nga provinca e Barit, jam shumë e kënaqur me punën që kanë bërë me mua, ndaj do t'ju sugjeroja edhe të tjerëve të vinë këtu. Janë të gjithë shumë të zotë, Guida, doktoresha. Vi nga Italia, unë ndjeva mirë këtu si me mjekët dhe punën e tyre dhe më pëlqeu shumë. Unë kam kryer 4 implante, vendosa faceta dhe kurora zirkoni, jam trajtuar mirë. Shqipëria vitet e fundit po tërheq vëmendjen e të huajve, jo vetëm për të pushuar, por dhe për të marrë shërbime shëndetësore. Në malin e Tomorit ka nisur pelegrinazhi për vit shumë i bektakshimve për të nderuar shenjtorin Abaz Aliu, kryeqyshi botëror Haxhit Ded Edmond Brahima i tha se mira besimtar janë mbledhur në teqen e Kulmakut. Ai u bëri thirrje të janë të kujdesshëm në ndezjen e shërimve për të mos u bërë shkak për vatra zjarresh. Bektashit festojnë këto ditë të bekuara për të marrë uratë, bekim, dashuri, mirësi nga Mali Tomorit, nga Bazaliu, kryqëshata botërore bektashiane, ka marrë masat e duhura këto ditë. Kemi siguruar rrugë automobilistike, kemi siguruar ujë, kemi siguruar gjëra sanitare për të ardhur ndihmë popullit e peligrinazhit që vjen këto ditë shenjta. Pra për të bërë çdo gjë që ata ta ndjenë veten si shtëpinë e tyre, si në një vend të mirë të Zotit. Gjithashtu, kryqëshata botërore ka marrë masa që edhe këto ditë të ata të kënaqen me personalitetet ndryshme që do vinë tash, që është këndojnë në Tomor, Kastrio Tusha nga Albani, Erdritan Borici, Bujara Siriu, e të tjerë, këngëtarë kanë ardhur dhe vazhdojnë të vinë deri gati
dhe 700.000, 800.000 pelegrin deri në datën 25, po kjo do vazhdoj edhe datën 30, se koha është e mirë. Lutemi gjithë besimtarve, gjithë pelegrinve, që të kenë kujdes për punë e zjarëve, kërë ndezin qiri. Dhe kemi mbritur në fund të Tirana Live, shëndroni në ABC News, klikoni që ashtu në ABC News pikal për të informuar në korale lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit, nga vend, rajonit dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ndajmi këtu.